Kena kon math, qita shumë nëse rraj, apo din? Po, ma shumë i kërkej... Po, kena kon math ri me pështu pe i dajak i vëllaj, jo dasht me rraj diçka? Ja, mund. Duhet. Ne, se nona jo, nona ka pak... E bëdim me fshinës. Oin, për shta bëhet buka? Se shumë mos e sërritësh, e kap shumë fshinësën kështo. Po, nona ma jo, a baba... Allo, po them i gjë. Allo. Që me thikën bidore. Enime. Ju, s'po be... Kërsnim, publik. Me thikë, ta njësin. Jo, se kisha, ose kisha ma në farët e thikë, a herë në gjohë. Tani, unë doj ki do fle 2 orë gjumë. Do vish do me dovini do me zioni të mëravë. Se unë por a gjumë, ngrije me e dini ju. A të onë e vi, më stani. Ashtu, për 2 orë, e lash dhe për sa të bëhet buka. Lama këtë punë mund ndorë që... Unë se më vje përgjysore, se unë e masa të kur fle 2 orë. Për 2 orë do vini do me zioni. Bële bashkë një ditë unë olla të analizu. Për të këshi... Në të do t'i i dhemësi përse kjo s'mer vesh. Të këshijat, për të këshijat... Në qështu? Mo, mo? Në qështu rrë. Në dhe shka ki, ik? Qështu rrë. Po? Ke frik nga gratë si luan. Ik, be ik, shka ki. Hajtë më e bërë që atë e flej. Jo, vëllaj që të jo, qu, qu... Le më së ka të bënë ku gjo, a e në familje e në këto. Po, qëta që? A jebe mirë, por zutit. Vëllaj, sholaj, keni zhytë në tokë, keni me fshi. Ua, jo, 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 qo se mbrave, o, kjo është do vafaj. Ja, unë, pëshe. Shtyë një maleja, ta dhe bërë. Ja, ja, qo, qo, ki që se kërëm të furë. Se unë e pasaj ka me shku me bëj dush, me vëta. Edhe bashkë një ditë unë ola, para se një këto, unë ola analizova. Ta të ishe shumë gërë. Ta të me gërë, kur, në gjithë ku këm po shere, ku më ka po më dollë në e kosh, si dë mësë, kështu, më dollë ku më kam po gjinja, abidi, ku thmija kusheneve, këshive, kështu, shumë karej edhe shumë me drejta, dhe i kërkoj folje publikirë se së... Që t'karej? Shë pëdham korë, së më karej, pak kur gjonë. Na, vetë që i shka. Ja te për ku më... Bona i sanë, po ma shumë kur i ka pot... Ajë, thejë shane, ke lypte që t'kanë rej, po... A? Shumë besejshi mu. Por shka? Si dhe mësa nej ka kushenet, kur dalë qa me lu... Që... Dicysh si keq... E në cilë me mu e kështu... Që ato s'ka dësht. Lasnja... Edhe lasnja meja, pa të njësë, më theshin mëzdela nej... Ka sa koki mëzdel, mëzdel... Ka sa koki... Më preshin, më rrashin, s'ma laukin kryt... Që ta shumë kanë... Më ka lanë, përshet që ta shëkëm po. Po, normal. E përshet fa njerës kështë ata... A i këshoti një sen para se me të rejatë? Me qero, asë që më njojnë. A i këshoti një sen? A i këpa kur je i vogët dojnë të shpisë, më sërri përshamë me qatë që shkitis. Po, dhe se dhe...